Një dit pas tragjedis avionit German Wings, i cili u përplas me 150 persona në bord, hetuesit vazhdojnë intenzivisht hetimet për shkaqet e aksidentit. Helikopterët e policisë ulën në vendin ku u përplas avioni, duke gjetur edhe kutin tjetër të zezë, por njëra prej tyre me sa duke do t'jetë e padobishme, sepse është dëmtuar. Autoritetet hodhën poshtë edhe pistën për ndonjë sulm terrorist. Aeroplani ka qenë në gjendje të mirë teknike dhe dy pilotët kanë qenë me përvojë. Sipas listës së pasagjerëve, 67 udhëtarë ishin gjerman, 45 spanjoll, një çift bosnjak, 2 australian, 1 belg. Familjarët e viktimave kanë nisur të mbërinë në Francë në pritje të sjelljes së kufomave. Kompania Lufthansa ka ofruar udhëtime për familjarët në mënyrë që t'i afrojë ata deri në vendin ku ra avioni. Tragjedia i ka tremur disi edhe qytetarët që udhëtojnë me linjat ajrore të njëjta nga Barcelona apo Düsseldorfi. Sot reagimet e tyre ishin të ndara. Jam goxha i sigurt se do t'jetë një fluturim i sigurt dhe unë jam optimist se nuk do të ndodhë asgjë, kështu që do të jetë mirë. Ja, das ist natürlich ein bisschen unsicheres Gefühl. Jam pak i shqetësuar dhe shpresoj se nuk do të ndodhë asgjë. Mendoj se nuk do të përsëritet një tragjedi e tillë. Vajza ime më tha, eja mami të marrin fluturimin e të martës, por unë nuk e dëgjova. Shpesh vajza ime më bind mua, por në këtë rast për fat të mirë nuk e dëgjova. Në aksidentin e djeshëm ajror, humbën jetën 150 pasagjerë në mesin e të cileve dhe 16 nxënës të një shkolle të mesme dhe 2 mësuesit e tyre që po ktheheshin nga një ekskurzion shkollor. Në shenjzie, tashmë në Gjermani, flamujt janë lëshuar në gjysmë shtisë, ndërsa jashtë zyrës së kompanisë së fluturimit, qytetarët kanë ndezur qirinj.